Shpatë e ose smundja e veshkave më e përhapur. Më e përhapur, tek ne. Tek ne është nefropatia diabetike. Nefropatia diabetike, që do thotë komplikacione që shfaqë diabeti në veshk. E kuptoj. Dhe në përgjithësi pra tregon që kemi një numër të lartë për persona që vuajnë nga diabeti. Absolutisht po. Do më thonë, në stili jetesis, mënyra jetesis shumë faktoriale, ka bërë që të rriten njëkosisht edhe spriket renale, njëkosisht edhe numri i të sëmurve të cilët vuajnë nga diabeti. Hipertensioni, shkak tjetër, pielonefritet, infeksionet e patrajtuara mundje, ka një rënditje. Sëmundja më e zakonshme e veshkave. Më e zakonshme është nefropatia diabetike, dëmtimi i veshkës si pasojë e diabetit. Ok, mund të të pyes dhe diçka se më ka ndodhur, kjo është totalisht personale me një të afërm. Që vuante nga diabeti prej vitesh dhe çuditërisht asnjë prej mjekëve që e kishte kuruar nuk i kishte këshilluar që të shkonte dhe të kontrollonte syt. Dhe unë mbas nga informacionet retinopatia diabetike Hipokratin e di shumë mirë që dëmet nga diabeti tek syt janë të jashtëzakonshme. Është protokoll? Pra, ata që vuajnë nga diabeti, ja thot doktori shkoni dhe kontrolloni veshët? Po, është protokoll. Absolutisht është protokoll dhe duhet të ndjekur rigorozisht. Ne në çdo rast pacientësh të cilët kemi me diabet, protokolli që unë rekomandoj si konsulente në gjitha konsulta që bëhet, edhe nëse të edhe jashtë, është një albumin uri 24 orëshme, pra matja se sa humbasim në albumin gjatë 24 orëve, që kjo lidhet më pas edhe me nivelin që kemi në gjak të albuminës edhe të proteinës, që lidhet edhe me ushqyerjen më pas, dhe përcaktimin e dietave specifike, njëkohësisht dhe një fondus okuli, i cili shef fondusin në sy. Pra, nëse do kemi arteropati apo jo, dhe në përgjithësi dëmtime që shkakton diabeti në vaskularizimin në end të gjakut, pra, janë të korelueshme, korelojnë nefropatia diabetike me retinopatin diabetike. Se është në të njëjtën në masë, pra, fërsisht, si që dëmtojnë arteriet, syrit me ato të veshkave. Tani, duke betur po prap të kjo, tek nefropatia, mire thash? Diabetike. Shumë bukur. Si e kuptojmë? Më në qëfar shkakton? Që mundet që të kuptoj pacienti që po vuan pikërisht nga kjo gjë? Atëherë, duhet të shohim urinimin, është një urinim më i shpesh, një urinim me shkum, ndryshon aroma, ndryshon edhe ngjyra, dhe kjo i detyron të gjithë pacientët të cilët vuajnë nga diabeti, të bëjnë një analizë urine. Në analizën urinës së tyre, një ndër elementët që citohet është albumina dhe proteina, gjurmë proteine, gjurmë albumine në urinë. Kjo duhet më pas ti tërheqi vëmendjen që të bëjnë ekzaminimet më tejshme të aparatit urinar, një analizë gjakut, të vlerësojnë toksinat, kreatinemin, azotemin në gjak, nivelin e hemoglobinës, dhe pastaj të vijojë ndjekja dhe trajtimi adekuat.